Kam një histori tjetër, të regon këtë histori një hoqë i Kuvajtit, thot pasi që e krita hutbën, mu afrun një djali i ri, thot 11 dhe në 13 vjetë. Birë pa e shofë në qerët, jo Arab, edhe tha e thira, ose ajer, tha i djali i ri ka shku të hoqë, i ka përshëndet, edhe ki hoqë i ka veti, ka thonë, pre nga jeshëm, mduke që i huaj, thot unë jam italian, si italian, thot, ta të regoj historinë, në qëfëse ke kohë, thot aj, urdhëno të regoj me historinë të ndë. Edhe këtë gjallë i ri, vazhdojnë se e ka ditë arabishtë. Thot e ke babën me vetë, thot po, baba e mo aj atje në fund, edhe aj u falë me ne bashkë, ma aj nuk e di arabishtë, vetëm italisë, italian. Jo shqiptari italisë, asë i zi në italisë, jo italian. Për shembull, Alberto Tomba, ju ma të vetër e dini, italian, skja që kom. Për një me italian, se nejnëm italian, apo pika ije, pësë mu, italian musliman, pika kja orth, njoni thot Kongo, njoni Niger, njoni Tanzani, njoni hajde Afrike Jugu, dhe më thonë, s'kan italian, di kan e ishbën, ki italian, ka punu në bank. Duke punu në bank, të marrë dhe të dhënë pare, bankët që të pune ka, ma shumë letrë dhe njerë jepë sa pare, ka orth një grua, e rënjësisht e Somalis, i mirë po e lindur në Itali. Edhe ajo tash gjysëm italiane, me pasaport Italis. Mirë po e mbuluar me shami, se muslimane, jo veç me shami, por edhe me një kap, me perqe. Edhe thot ki italiani i kërkoj 500 euro, 1000 euro tash. Nuk kam qëllimi sa pare, thot une gabim, ja kom dhonë 1000 euro tepër. Edhe u ka abitë dhe i gajle obligime. 1000 euro, thot që kom dhonë tepër. Edhe kjo musliman nga i ka marrë palët, kur ka shku të shpia një. Ha, ishë me bom, me nëndohet neve. E ditë njërë njërit kër i duhen palë, i ka zonë të shpia gruës, thot, mu mësi ka zonë të tërkujt, ma bodh vesh një di, a, murë vesh gruja, këtë të njojë e mërë. Edhe i ka një palët i dalin 1000 euro tepër, qka me bom, men që se ka prit, dvohët nesër, që shkojt ja këthejë. A me ki djalli, thot, kur ma ka të regu baba e mistorin, thot, qatë natë, qatë shumë jam mërzit, se tash, lene se banka, thot, 1000 euro ke nëmë, po kanë me balon, fajnë se hajdu ti je, vjetit, i dalavere ban. Do me thonë autoriteti, ftira më hunë, kretë. Ani pëso italianat, dhe i kanë disa regullat vetë. Edhe kjo musliman ka nesën sabat, e pala në bankë. Sa ka dalë, kur ka orë, thaj, ka thonë, kështu në sot dje kur herë ku marë pale, tu mi ki dhonë 1000 euro tepër, thot që po ti këthej 1000 euro. Valla, tha, ki thot ki djali për babën e vetë, thot e babem, qaj që mi shtë habit, e ki po dhe në njeri kur habitet, në guje hapët. O dy, ka të habit me, loj të habit me. E po atë në Australia tjenë, Melbourne, Sydney, Brown, kër e galun, tu nejtë, vup një mjegu dhe zes, ku mësë mu habit? Mjegu dhe zes, e kishë mu zi. Sa do shti drita ndes, zi. Ishin habit kretë. Edhe ki thot, mirëve, qka të shtini, a ka mundësi me më të regu, qka të qoj ti me këti parët? Pa thot, unë jam muslimane. Pa në dy muslimane, e ti ki ka ki italiani ka një për muslimane që operacione gjihadike, veç ban babane, di? Ka kujtu që ki veç për muslimane, veç ki krisi, aj, plasi ki. Qështu e, disi ta njerëzit, kur du me në bëndë, si e thonë, e terrorista, rrujë për këtive, se këtë këtë eksplodoj, e, të kishmi eksplodu, që ashtu këtë, këtë në temena në këshin nejtë. Po sina dhe ne, asë që eksplodojnë, asë që se eksplodojnë. Se nuk o tema këtu. Edhe tash, ja këthem parët, thotë mirë dhe muslimane, qka në mësot feje, juaj, qka ju mësot? Thotë feje, o në uzonë rrugë drejtë, në e troj ligjët e islamit, e imanit, e kushtet e fesë islamit, namazit, ja ka spjegu. Edhe thot, ne hakin e huaj e kemi haram. Kjo është haki jot, 1000 euro tuaj atë bankë, sa haki jem. Unë 1000 euro edhe 1000 euro mi marë, nuk ka hajt, nuk kam bënë dobi mu. Se kur një herës jam rahat. Ato që hajdutat e mdhejnë botë, ato për një me palët i kanë me qanta, a mos janë rahat. Në shkirin, hum. Ka me vraki, ka me mzonki, ka me kidnapuki. Pse se nuk ola asë, e pare të vjetëta. Thotë, para qka ku në t'i kthej se, kjo është haki jatë. Thotë, të ka mundësi dhe një liber më madha. Thotë, s'ka problem, shkone, pas taj, kjo vazhdanë, si më abet, shkone i mërë njësa liber e hapë, këtu,
e lezova që mbrenda 24 orëve Allahu kur do me lëzu dika e ka pranu Islamin. Dhe Allahu ja ka mësu se s'ka qenj ki italiani i martu, pastaj o interesu për këtë vajzën, edhe kjo pa martu muslimane, e ka pranu Islamin dhe e ka martu këtë somalezën. Somaleze, gjysëm italiane. Mirë po ki baba, ki djali të regon për babën e vetë, thot, baba em ka bon beje, ka thot, me qenë se zoti me ep një fmi, qof djale për vajzë, thot, ka me u shpëngur për Italie, ka me shkun dhe një vend të Arab, sepse djali e se vajza këtu mundën mu dalashit, në Itali. Kërë ka me shkun me një vend ku erë musliman, që atëhe të zot bitë mund musliman, i mirë ose musliman e mirë. Dhe thot, pasi që kam linë të unë, më kalon e emnin Gjibril, këti djali të vetë, ja kalon e emnin Gjibril. Edhe të jemi shpërngur me një vend nga dishullin Arabik atje, edhe unë e thot jam hafiz i Kuranit, i kam 11 vjet, edhe e kam studiuar dhe di mirë me e fol gjuhën arabe. Edhe kjo hoxha thot vallahi thot u habita, edhe ma qeft ma sa di s'ku pa ku njerë. Thot, kush u bën sebeb për këtë mohabet? Që e somalezja që ti duket e zez. A ke punë për të zit, ha, çfarë bosh mdhoja. Ti duhet ti lënë besë një njëri ka iman, lënë ja bust. Të zit, ato veshtë të mdoj, e këtu mrejna të bardh, këtu kuq, këtu. E ti qka si ki veshtë të aman, për shemë? Për shemë dhe këshirë vetën, pasire duket shumë i heshen vetja. A me baba të në sfolë që një muje, di muje, pes muje. Me vlenë të në sfolë, me gruje në ki probleme, me fmitë zdi me eduku, zdi me shkollu. Dhe në karakjo së Malezja, e zesë, e bardhë, ose gjysëm e zezë, gjysëm e bardhë, mirë po ka bot da vetë, me moralin e vetë. Para me ndojë, mos t'i kishë këthi parët e, ha? Që me ndojë atë keqen, une që e me ndojë, analisë. Po si që në ngruje me peqe, ose me shami që e kishë pak i italiani, kishë thonë që e hajdutja, që e këto vedhin. Vëllo edhe mu me marrë 1.000 euro, po që ishte njëri kur jetë t'ingallë, t'i kishë ka pare, lip këti step, lip e ati step. Me bëmë me vedhë, dë një, për musliman, unë këtë musliman, për se thëmë, këtë jene hajduta. Pse si njëri ju dhe njëherë, kuro mirë, disi e merë shumë më leta, më kur ka kriza, kur ka probleme, e merë shumë randë. Të ndërshëm vëllëzër, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, duke es një dit një grua ka qenë, ka plejt diqka, ka pas diqka në lanat me veti, për së nëmë është ndollë mindi mu, ajo grua ka qenë mushrike. Në Mekë ka ndodhë kjo, për mështam i thotë, a ka mundësi me ndimuje, oj halë dhe plakë, thotë, s'ka problem. Edhe duke e që ki, për mështam, nuk i të regonë që kush është, thotë, si ki halë dhe thotë, mirë, mirë, valla, ketë mirë, ama, gjemë të mi, më kanë dalashit, pak pse, ka dalë një Muhammed, një Sehirbas, një magjistar, shumë probleme të banë Mekë, banë fitne, banë fesate, banë, veç shanë, veç folë, veç malkanë ki plakë. Për mështam, veç folë, veç ndimanë, e shef më zbere, dikun ku rruga keqe, e pas të në rrugën e mbarë për kraj, e ka cukë të shpia. Kur kam rritë të shpia, kjo plaka të shajtë. Për më stami ka thonë, noj hapë, për qatë njërë që shajtë e diri tash, unë e jam. A ka qef matë masë se për ne tash, ha? Për shemë, ne, si e njëm vetin tash. Ha? E njëm se njëri janë maj mahtë, për nga mejë, realisë të lampë, i qëfar gjestit mahtë, ha? Sehirbas una, fatën e lanat. Jo mja lanat tim. Qa tje ku e kom barë, ka mja këti, taftë të buska ka mja që. I nati kërën pëjtje. 10 km në kanë, ka i shku që. A, ma, sën heci, dash hec, dash me sec, atje, ku t'i kom barë, ka me t'i këti. I nati kërën pëjtje, jo morali. Edhe plakë i ka thonë, ti ka në Muhammedi që më kanë rrejnë, po më pas kanë rrejnë për ti, vëllohi, halë si ti qërë kanë thonë për mu, për njësë më ka thonë. Ama ne, nuk jam asetë basë, e ka thonë, e shëhaduen la, ma, ja ka të regu, si on shëhadeti, thë thua, e shëhaduen la, ilahi lëllah, vë e shëhaduen në Muhammedin abduhu vë rësullu. Pastaj, sa ma shumë, ma mirë, ma shumë sjellë shumë, thirim fejë, hiq pa folë. Përse, Allahu në Kur'an i thotë, vë andhir, ashire të kel akrabin. Muhammedi sa mi ka thonë, udhëzoje dhe këshilloje familjen të anë, ma taftë, pastaj më të lartë.